Sekretari i përgjithshëm i Ministrisë së Financave së bashku me një drejtor të këtij institucioni dhe një përmbarues privat janë arrestuar për shpërdorim të detyrës, duke i shkaktuar shtetit një dëm prej 1.2 milion euro. Prokuroria e Tiranës zbuloi se Alin Gjokutaj, sekretari i përgjithshëm i Ministrisë së Financave, Fatmir Hoxha, drejtori i shërbimeve mbështetëse dhe çështjeve ligjore, dhe Alban Ruli, përmbarues privat, duke shpërdoruar detyrën, kompensuan për privatizimin e një ndërmarrje shtetërore, pavarësisht se ishte paguar dhe herë tjetër një person i identifikuar si Ilir Thana, i cili u arrestua në dhjetor të vitit 2022. Godina, sipas prokurorisë, ju shita arrestuari Thana për mbi 1 milion lek nga Drejtoria e Shërbimeve Qeveritare në prill të 1992-shit dhe së bashku me të dhe një truall, por 3 vjet më vonë Komisioni i Kthimit dhe Kompensimit të Pronave ja ktheu ndërtesën i shpronarëve, një vendim i cili u mbështet edhe nga gjykata që urdhëroi kthimin e parave që blerësi kishte harxhuar në atë kohë, të konvertuar edhe me indeksimin e rritjes së çmimeve. Në vendimin që Top Channel disponon për masën e sigurisë ndaj të dyshuarit, tregohet se si Instat dhe Ministria e Financave komunikuan ndër vite për koeficientin e rivlerësimit të lekut, edhe pse qytetari u pagua në 2015 nga Ministria e Financave, në 2022-shin, pavarësisht kësaj, së bashku me zyrën përmbarimore të Alban Rulit, u kryer rivlerësimi duke i vendosur çmimin prej 145 milion lek të reja që shteti duhet t'ia paguante sërish. E njëta ministri i kaloi sërish 480 milion lek Thanës dhe të motrës. Sipas prokurorisë së Tiranës, e gjithë vlera e përcaktuar për t'u dhënë këtij shtetasi është e përcaktuar në kundërshtim me ligjin dhe cënon buxhetin e shtetit me rreth 1.2 milion euro.